Nuk ka shpërsim dhe asështim të masave për të parandaluar për apjen e COVID-19-ës. Për ekspertët e Komitetit Teknik, situata është e qëndrueshme dhe se kufizimet ekzistuese po japin efekte. Në masat që vazhdojnë të mbeten në fuqi, janë ajo e kufizimit të lëvizjeve për të gjithë qytetarët, duke filluar që nga ora 20, naturisht baret edhe restorantet, si që kanë qënë, do të vijojnë të jenë të mbyllura në orën 8, do të kemi një shkollat e mesme në ato vënde në të cilat u përcaktuan në dy javëshin më përpara, do të vazhdojnë të mbeten online, do të ketë universitetet, po ashtu do të vazhdojnë të mbeten online. Komiteti ekspertve doli në përfundimi se dy javët e fundit ka ulje të pozitivitetit, por nuk mohoi gjendjen delikate nga përhapja e virusit. Mesatarja ditore e javës së 7 e rasteve të konfirmuara ka pësuar një rënje nga 1106 në 1024, moshat 24-35, 45-54 kanë një shtim të numrit të rasteve. Ajo që ishte më rëndësishme është numri i shtrimeve në spital. Nga data 17 dhe deri tani ka një ulje të numrit të vizitë të shtrimeve në spital, që ka zbritur poshtë numrit 100, që në ndë një optimizëm për të thënë që ato masa që morën para 2 javësh, besoj se e dhanë një farë efekti. Edhe mbledhja e radhës pa vendime të reja, u mbyll me këshillat e zakonshme të ekspertëve për mbajtjen e maskës dhe distancës fizike. Ndërsa pas ditave, publikohen statistikat e përditësuara, kushdo ditë po shënon rekorde të reja infektimesh dhe vdekjesh.